Të cilën bijem të gjithë dakord është që për, nëse ka media pra që financohen nga para ruse apo të vendeve malinje, apo qoftë edhe nga krimi, siç tha Eni, duhet kontrollohen. Pastaj se si është mënyra që kontrollohen? Duhet bërë kjo çështje tjetër, po them, unë po them se jo dakord, jo me komisiona në një formë tjetër. Komisioni parlamentar është mjet politik, nuk është mjet i përcaktuar me linjën e shtetit. Është mjet i posaçëm. Ktu jemi të gjithë dakord. Kjo ne duhet të bëjmë. Prilolla, pse më bën? Në tojnë mua, mëse të duhet të atimet. A marrë para rusës, s'kam problemu, s'kam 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 fit për vete. Pra, përnda e pyta Enina, ka hetime, se këto në fundit të zjenë qështim të... Mësë të da media që të da i që kam biznese, unë s'kam biznese. Me reklamë e tojnë, ti shohen, kam shumë tjesh lukarinë, unë, kam ka që erdhe, ka që ikën, baroj, 3 minuta bet. Problemi është te kontroli i shtetit mi media që sankcionohet me një komision posaçëm për një vit, dhe e sa i të bëzjerit. E qartë. Mirë, do ta shohim këtë se bëm thjesht një diskutim pa patur asnjë draft me një. Ne po bëjmë debat, debati është i hapur, ne nuk e mbetet teatri mua me Enin, do të zgjoj me ata se në mua, as Mirelës me mua. Çështja është këtu, tu realisht ka një problem serioz. Ndoshta nuk ti të fola pak më kështu, më zotë. Mua, ti të ngërtit. Mua jam mësuar. Tash edhe Mirela Kosova. Jo, ishte nuk e kisha me ty, nuk e kisha me ide. E kuptoj. Por që unë shqetësimin e kam, pastaj se si është forma me këtë komision apo kjo është çështje tjetër, po që ka një mungesë transparence. Dhe kjo na bën neve të dyshojmë që këtu pastaj mund të ketë diçka tjetër, fshihet diçka tjetër mbrapa, duke ditur se si kanë shkuar gjërat në këtë vend këtu e në këto vite. Këtë e di. Megjithatë, po patjetër. Çfarë ka bërë? Para se të kalojë në një moment tjetër. Çfarë ka bërë? Çfarë ligji ka aprovuar parlamenti? Çfarë ka bërë qeveria që të ketë qenë në shërbim qytetarëve dhe jo vetes vet, pastaj në fund ditës, po prandaj na lind dyshimi. Pas ka kemi besim, nuk kemi zbuluar që ishte thjesht në interesin e tyre. Për fshihet e parlamenti ishte, ju lutem, se tani. Jo, po s'është për fshihet e parlamenti. Ila dyshon vetëm këtu, vetëm kjo ka një lloj besueshmërie që ka dërguar një letër. Dhe nëse për fshihet Mirela departamenti i shtetit transparenca duhet të parlamenti, dëgjoj, departamenti justifikon faktin që pse lindi tani kolla, i çon një letër zyrtarit të dashit. Çfarë përfshirë? Tu të bijem të flem gjithë. Letër tjetër përfshirë? Jo, jo, absolutisht. Departamenti Amerikan i Shtetit, po ta lexoni dhe po të shikoni, në çdo raport që bën për Shqipërinë, nuk e dinë se flet për influencë ruse apo s'flet. Nuk e kam. Jo, po problematikat e medias. Diamant që flet për korrupsionin. Flet për pastrimin e parave. Flet për trafikun e drogës dhe për lidhjen e politikanëve me trafikun e drogës. Për këto gjëra flet. Dhe kjo do ishte mirë që parlamenti të bënte një komision të posaçëm. Për partitë të caktuar ato opozitës që morën para ruse në zgjedhjet e 2005-s, mos gaboj, apo të 2008-s, të mos gaboj, që t'jam e qartë. Dhe në paratë që u nda në rajon, kishte edhe një parti opozitare shqiptare, të cilat pastaj u aludua që ishte e famshme a lekët rublat ruse të Bashës. Por, po, është folur në një raport të Departamentit Amerikan të Shtetit në mënyrë eksplicite për këtë. Prandaj them, të japim kohën të dim objektin, pastaj se cila palë do bëj luftën e vetë. Do bëj luftën e vetë edhe media, do bëj luftën e vetë edhe opozita 1, edhe opozita 2, se janë bërë si prindi 1 dhe si prindi 2, të marin për si për se cila palë, se qëfar përfajson dhe si e përfajson, edhe të dim, ka, që asgjëm të e për të dim ku jemi. Nuk mund lejo ma zirë politikën të kontrojnë median, si parim. Jo, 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 të kontrojnë, të dim cili është objekti, sa përshirë, grupe dhe interesit, tani ti është komision, ti po thua e shirë median. Ti po thua me që është përmëndur një rast në 2005-ën. Jo, nuk e thash. E sola në vëmëndje që Departamenti Amerikan i Shtetit është i ndjeshëm da influencës ruse në rajon. Po në këtë e dim, jo vetëm në rajon, por në gjithë perëndimin. Absolutisht, të po them. Kjo është një çështje shumë e nxehtë në vende tjera, shumë, shumë, sidomos.